Falderimi takon Allahu Xhelal, i cili na ka bërë prej këtij dini të madh Islam, i cili i vetëm është i pranuar te Allahu, atij na i kohshmi fal. Sa Allahu Xhelal në Kur'an po thot, e fjala e tij na është e vërtet, inna dina inda Allahi Islam, feja e vetme e pranuar te Allahu Xhelal është feja Islam. Salavatet dhe selamet janë mbi Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Kur thojna salavatet dhe selame, kemi për qëllim dhe thot lutjet dhe duat, të cilat Allahu dhe me laqët i bojnë dhe thot për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Po ashtu dhe thot këto lutje dhe këto dua janë mbi familjen e tina të pastër. Po ashtu pra këto lutje dhe këto dua janë mbi shokët e tina, trima dhe besnik, të cilët me një dinjitet të madh ne kanë pru këtë din të këtetin ditën e sodit. Po ashtu pra këtë lutje dhe këtë dua i takojnë atinve të cilët dëshmojnë se nuk ka zot tjetër përveç Allahut dhe se Muhammedi sallallahu alaihi wasallam është i dërgumi i fundit i tina. Fillimisht du të përmendi një hadith të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, në të cilin hadith për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam po thot, me lem yeshkuri nas lem yeshkuri Allah, ai i cili nuk din të thot falënderit njerëzve nuk din mi thon falënderit as Allah. Unë sinqerisht e falënderoj efendin e juaj i cili ka marrë këtë iniciativë të madhe që në mesin e juaj me prunë do thot hoxhëllar e dietar, të cilët kanë qefa kuhtonë më thonë pjesë e këti gjematit këtu, duke pas parasysi se kjo gjami dhe Allahu të thotë me shumë sene, ishallah Allahu dhe gjelalë në shpërblen, pa jo shka ma shumë të dhe Allahu të kjo gjami, ashtë me gjematin e vetë, i cili gjemati të thotë edhe nama sabahit të thotë e mu shplot gjamin e musholmi të thotë për namazet tjera, ishallah Allahu dhe gjelalë në shpërblen. Janë të punë o vlezën, nduhësh me i meritu, e kur ti meritojsh, Allahu dhe gjelal t'i jenë. Ama pa i meritu, nuk t'i banë nasim. Sidomos punën e gjamive, te këtëte sa nuk e meriton, Allahu nuk t'a banë nasim. Ama kur t'a meritojsh, atër Allahu t'a si edhe buhton me pas gjami, në të cilën gjami përmenden, fjallë të Allahu dhe gjelal e bohën t'i badet, e ashtë razi Allahu dhe gjelal në advent. Po shofë këto se ka plot njerës të cilët janë matë më shumë se onë, edhe pa dyshim se historinë e këti venit e din shumë a mirë se onë, po onë përdu me përmenë disa gjonat të cilat i kumënije, pi pleqve tamë, mi a përkujtu kësa e rinijës, që mi pas parasysh disa gjonat, se shpesh herë po habit mi edhe nuk pëdina se kushin a konë. E Allahu dhu gjelalë në Kur'an këna mësënë për thotë fe dhekë, fe inë e dhikra të në thaul mu'minin, përkujtoj besimtarët se përkujtimi i ban dobi muslimanëve. Po ju përkujtoj se në 63-ën, që të në Shkup, ka plot njerëz të cilët i kanë mbërrit tërmetin e Shkupit, i cilë tërmet a kanë shumë tërmet i madhë, në të cilin tërmet janë sheme dhe shumë gjami. Jo veç pia, po edhe shumë gjami. E njapi atin dhe gjamive dhe thot që ka ashem nga tërmet, akon edhe që këtë gjamin e të cilën sot ne përfalim edhe përmadnojnë Allahu dhe gjelal. Për Allahu atin e kush mi fal, ka dasht që kësaj gjamie mi alonën një alem. I thojnë Arab që alem, apo një flamur, apo një shenjë. E aja kon dhe thot minare e kësajna, edhe pse dhe thot abon qash tërmet i madhë, po Allahu ka dasht edhe e karujtë në atë minare. Ndërsa këto pjesë tjera, o pa të nëbohë dhe thotë gërmadhë, e kur bohët gërmadhë, atëherë njerëzit duke mësja ditë vlerën vakufit, te e toka e vakufit shkojnë gjujnë bërloke, e gjujnë beturina, e dikush i delë zote, lëlloj, epshe ka të njerëzive, e o pa të bohën këto një bërloke madhë, sa e moj menu në si fëmi. Për Allahi, ja pas bohën asip në gjenetin Hafiz Idrizit, i cili akonën një prej hafizlarëve të mëdhaj këti qytetit, edhe akon prej ulemave të mëdhoj këti vendit, edhe një konë njohës i mirë, i fort, i fikut, islami shallallahu dhu gjelali e ka bo nasim gjenetin,
Po përveç këtë gjona që ka pasën, a konë larë pams. Ka ditë do të të i përcjel gjonat edhe me i ditën, me i nuhatë se qka përvinë edhe qka dojnë me u bon punë. Edhe kër e patë nuhatë, kër e patë pasët, dojnë me fshinë edhe këtë minare, që ka metë si shenjë, si simbol, në atë vakë e patë morë një iniciativë, isha Allah, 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 Gjilal, është razim e ta, që mi vënu një rëthoj, që saj gjami e këtu, edhe mu, për, mu pastru prej bërlokit. E Zotë ishë përblejë dhe të ata njerës dhe cilët me kamionat e vete, me njerësin e vete, me mundin e vetë, patën heken përbi 100 kamiona bërlok piktuhit, edhe dullën si përfaqe temelat. E kur dullën si përfaqe temelat, anë zërë me bon hapin e parë. E kur të bajsh hapin e parë, masin atë hapa që shkën vend. Për atë asyje thotë për Amberi sallallahu aleyhi ve sellem, men sënë fil islam i sunneten hasene, qaj i cili në këtë islam, e ban një hap të mirë, një rrug të mirë, felehu, ejruhu, ve ejru men amile ba'dahu, ila jomil qiyame, ajë do thotë do të ketë, shpërblimin, edhe atëve që ka e bojnë, mas dina tek të ertin ditën e gjikim. Unë e lusë Allahum dhe Gjelal që për këtë hapë të cilën e ka bojnë, Hafiz Idrizi, me këtë venë këto me shpërbly për atë iniciativë dhe për atë mendim, e mu paskona i sot gjallë, me sigurisht e gëzu shumë, me këtë gjematët, me këtë gjami, insha Allah, Allahum dhe Gjelal, ja ka bojnë asim gjenetit. Po këthejnë apet në 63-ta, shpeshet njerëzit nuk din disa gjona me i lidhë me realitetin, me që ta në shka në mësonë Allahu dhu gjelalë. Sepse Allahu qënë tërmete në dovene? Pse Allahu dhu gjelalë qënë ernat këqia në dovene? Pse Allahu dhu gjelalë dikujna ja qënë dalgat e mloja? Ha? Por duke pa shumë filma na, e sidomos që si televizora, të cila televizora do thotë kanë disa programa të mira e të menqme aptar shkencore, e masë ne po mendojnë asë ketë puna atë e shkenca, jo a hipën temperatura, po janë bo mjekla, po masë ne ka rashivi e ku e diqka aptar, ose jo janë dridh disa drasa ose do gurzi do shpela në toksore, masë e kur dridhën atë shpelat në toksore bohë tërmetje ku e diqka. Ose jo, ka morë një shpecija këtër një mjeglë dhe masë njëra e mjeglë e ka pru një ere dhe po po, ama këse be piktinve kush ashtë? Ha? Allahi kur dëmë dikujna mi thonë kun, fej kun, bëhu edhe bëhët. A se be piketve këtinve punve, që për modridhen që ato dhe thëtë rasat e mdoja shkajnë në në tokë, e që për muqu ernat e për me ardhë valë, ketë na jemi, na njerëzit. Pse sa Allahu dhe Gjilale ka përmenë Kur'an e ka thonë, në që të gjo ashtë, si pas asajna që ka e meritojnë durët e juaja. Si pas asajna që ka e meritojnë durët e tona. E në 63-ën, para se mu bo të rmeti i madhë, pas ka orë një evlija, isha Allahu dhe Gjilale ka pranua dhe ata si burë të mirë, si musliman të mirë i Mitrovicës. Haji Hamza, me emën. Ndo shta këtë kasetën e shofin edhe ato Mitrovicalite, njofin atë burt madhë, i cilja bon për Ahmet edhajnë. E këm pas më derin me zatetat plak. Plak i moqën me mjekër, i cili ka morë pjesë në për shumë lufta, e njëndër lufta që ka morë pjesë, akon lufta kër muslimant ka shkue edhe i ka ndonë di sanxaklive, kulan qurë sërb me shkatru edhe me shemë sanxakin. Që të sanxakin e bëshnjakve, që ka halasën është në nësundimin e sërbëve. E atëherë dhe të të kipë plak, për në atë kodë të takon i ri, ka morë pjesë me shumë vlazën muslimane dhe i kanë dalë zotë muslimanëve sanxakit edhe s'kanë mujtë me bënë sërbë që ata që ka e kanë menduën. E ki musliman, në 63-ën, dy avë para se më bënë të rmeti, pas ka ardhën në Shkup. Në dy avë para se më bënë të rmeti, pas ka ardhën në Shkup. Edhe kur vjen në Shkup, namaz sabahit, shkon të një gjami, mshel. Shkon të e qetra, mshel. Shkon të kjo qetra, mshel. Shkon të ajo, mshel. Krejt gjamiat, që ka mujtë mi hecë në këtë krugin këtu, namaz sabahit, mshel. Edhe mas më randë të kure shë që, s'pas ka gjamiat, qel, nuk pas ka gjemat,
merë abdes edhe falet në hajat xhamis. Edhe kur falet në hajat xhamis, prit mu bon sahatin tet për mu qelen bashkësia islame në atë vakt që ka kanë. Edhe kur qelet bashkësia islame shkon ki, edhe si musliman ja vjet një këshill në bashkësis islame sa atë i kanë për obligim këto gjona. Ato i kam menaqërtu neve, a dalmi saba, a nuk dalmi, a falmi, a nuk falmi, a kemi gjemat, a nuk kemi gjemat. Shkon edhe ati të madhe të thot, keni frikë Allahit, se Allahi kam ju denu me një denim, që s'kini me ditë krijet kë e kemi. Edhe del për bashkisë islame, mas dyjave, Allahi e dridhë shkupin, edhe i rëzon shumë gjamija. E dridhë shkupin, i rëzon shumë shpia, po i rëzon edhe shumë gjamija, se najnë të bomë muhabetin e gjamive. Ndër ato gjamive, thot edhe që tamë, thot Elzan, edhe shumë gjamija tjera. Për fatë keq, nuk pedina historirë, e ka dhe njëherë për atë asfyrë, se për shofëmi, elhamdila, do levizje dvogla, kur t'i pashtë disa të rjo, plët gjamija e në bomë. Hajde të bojnë a diçka qeter, se gjamija bolë më u banat. Po pseve për folja për tënë që plët gjamija janë bon? Po mërë pak ledzoj historijin, për tënë, se ku shekon t'i para 100 vjetëve? Ha? Ku shekon t'i para 200 vjetëve? Kërë pas ka kapërci këtu pare, e vlja Qelebija, i cilja është njoni, që ka kalëzue qytetet e muslimanve, sa gjamija kanë pasën, tek gjamija kanë pasën, shkupin e advak, nuk i pas ka pasën, asë 100.000 banorë. Sa dhe meni se 1 milion i ka. 100.000, dhe thot 10 herë ma i vogër që sa sot, shkupi. E i pas ka pasën 130 gjamija. Dhe thot me 100.000 banor, sa i pas ka pasën 130 gjamija. Vesh shkupi, dhe thot përfolda për shehe. E masën e qka? Shkojnë osman liqë, që ato shkë e kanë pasë gajle punën e gjamijave, shka halo, sot e kanë gajle, edhe me ndihmën e tënve, elhamdullat për ndreqen, këto objekti isha Allahu Dhul Gjelal i shpërblen një patë e tinve edhe qeverien e tinve edhe na i kanë dërt pja gjithë të animoj neve për mi në gjallë që ato gjami të cila dhe thot i kanë ndreqen bavgjishat e tinve dhe thot 130 gjami e hajtë hini njefi ti gjamiat në shkup sa janë as 30 nuk janë bo halo dhe thot nuk janë bo 30 e dikush masën e vjene dhe thot janë bo shumë gjamija. Mi thonë, oti qura, oti cili nuk shef përveç se që ata shka e shofin sytë e tu, se njëri du të me po halo pak ma larë, qysh du të me po halo ma larë, po me bo me nashti që tu me na vetë, sa veta i nana konë në kinë, 10 veta ndështë, sa pi shof që tu. Ama kete dina që kina është hak, edhe kete dina që për në me egziston, ati edhe kete dina që ka, që ka ka, pëse se na kanë kalzur vaznit e tu, edhe s'kina dyshim, na ata shka na kalzur. Ama që topet, të cilat në e kalon ulemoja jonë, kur në thonë që ne i në konë që to, im shenë asyt, jabe si në konë, jabe si në atana, po, që to i në na. Edhe që to, a konë këj qytet, i cili ka posë 130 gjamija, ndërsa sot, dhe thot krej që këj qytet, jo me 100.000, po hemene se me 400.000 shqiptar, e musliman, e turqeli, e rom, që ka jemi, dhe thot halos këna mërinë një e tretën e qasajna që ka ne kanë leonën atët partë e tonë. E masin e hajde t'i livdoj, o thuj, unë e këmë dreqë filan gjamiën, unë e këmë bo filan senin, unë e këmë bo filan alonën. Po ke që të shenja, të cilat dhe thot ne kanë leonën ata, qka? Dhe thot, henez, dhe thot, 5 sopa janë mërë me tu. Dhe thot, një apitinve duqan gjiki, një apitinve hatun gjiki, një apitinve arasta, edhe nja 2-3 tjera shka sën pja lidhë i emna që taj për moment e ku janë edhe 125 copa ha? Janë bojë qka pronë e dikujna qka dikush ka ndrejsh ati hotel e dikush ka ndrejsh pi e dikush halë ose dhe sot i runë golubat e ti e dikush dhe thot për lahët për ta po kur ti shish krej që ta të cilët ja kanë nuë dorën vakafit islam janë bojë harabat janë bojë harabat edhe së mujnë me shku për para për shka se dikush nuk e kalon për interesat e tua, po e kalon për interesat e muslimanve. E kur dikush hakat me i bon budal musliman, Allahi ata e ban budal. E ban budal mos përhen dunjo,
duke i shlu smuje, i ptila, e belaja, e masane, e nez, ka me dhonë përgjithsi kur dalim për para Allahu dhe gjitha. Për ato të fje pra, me punën e dinit, edhe me punën e vakafit, edhe me punën la ilaha illallah, Muhammed Rasulullah hajgare nuk banë me banë. E pse s'banë me banë hajgare, sot inshallah dhe t'ju kalzoj një prej ndodhive që ka ndodhë në kohën e pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam. Që shëllin edhe vetë se pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam kur ashtë martue me Khadijën radiallahu anha, Khadijëja pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam ja pas ka dhanë një shërbëtor për shka për mi bo hizmet. Ajo pasanike e madhe edhe qeqët hizmeqarin për të japë në tijë me të bon hizmet. Qaj hizmeqari shka i ka bon hizmet për Amiri sallallahu aleyhi wasallam e ka pas emin Zejd ibn Harith. Edhe për Amiri sallallahu aleyhi wasallam prej tabiati shka i ka pasën akon shumë i urtë edhe shumë i zjellë shumë me njerëzit. Në përgjësi, ama me njerëzit e vetë halo ma i zjellë shumë edhe halo ma i butë edhe halo ma i dashën edhe ma i mirë. Edhe ki hizmeqari po i ban hizmet për pejgamberit sallallahu aleyhi ve sellem, ki Zejdi po i ban hizmet kujna për pejgamberit sallallahu aleyhi ve sellem. Ama këtë Zejdin e pas kam pas verë arab, trektar në atë kohë, edhe vit pas viti, kur mas disa viteve i shkon lajmë i babës vetë se hej, qatë gjallin që këta pak të në verë t'i kod gatë e këna zatete dhe këna pojnë meke ishte. Edhe ai baba vetë që ka banë, baba i tina, kur merë vesh që gjallin e ka gjallë, shka mundët me mbledhë pasunim ledhë, edhe menja tina të qkoj të gjonja për nalin e vetë, sa të lipe kam i dhonë veç të kthej gjallin të masë. Edhe kur vjen të pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam, e zatet gjallin e vetë, edhe e shef ki Zejdi babën e vetë, edhe i thot, apë ma shetbe, se gjallin kam më kanë vedhë, që ta e kam për hasretë, kam qeter, sa të dush lipë, unë të paguj. Po pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam shka thot, jo, në me ta shqit, nuk ta shes. Po këna me vetë gjallin tanë, apo të zgjellë ti si babë, apo më po më zgjellë muën si zotni. Ha? Edhe morin këtë Zejdin, shërtorën e pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam, e qesin para qapës. Se punë të mdoja, muhabetet të mdoja, në atë vakti kanë pasë për para qapës. Kër e qesin ati për para qapës, i thonë që kjanë baba jatë, që kjanë zotnia jatë. Bëjrëm zgjere. E zgjere ka, e zgjere Rasulullah sallallahu aleyhi wasallam. Thotë babë të kam mama, këta për zgjere se me këta i kam pun të mire, nderane, respektane, nuk e zgjere babën e vetë, për e zgjere pejgamberin sallallahu aleyhi wasallam. Qatëherë kër e zgjere pejgamberin sallallahu aleyhi wasallam, pejgamberin sallallahu aleyhi wasallam u prekë, se e hypi për mi babën. Ha? Të thotë e qiti për para babës vetë, që shtë janë konë shok dhe pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam. Atër e shka thotë ngoni o burra, mas i kim zgjedhim e nuk e zgjedhim babën e vetë, pisodit më ki nuk ka qolja jemi, po pisodit ki nga gjalija, e kum liru për Allah. Edhe më njerëzit ja rëthojnë e jemi në qatë mëgjlis. Nuk i thojnë Zejd ibn Harith, po i thojnë Zejd ibn Muhammed. Zejdi i biri Muhammedi, se kje zgjedi Muhammedi në njësër. Edhe mi, u kry kjo procedur. E masanej për nga mire sallallahu aleyhi ve sellem, që të Zejdi në martoj. E martoj e bon i fmi ki Zejdi, e Allahu dhul gjelali e adhan i fmi, i cili e ka pas e imin Usama. E që ki Usamja, a konën që shme thonë apëton si nipi për nga mire sallallahu aleyhi ve sellem, e ka da shumë për nga mire sallallahu aleyhi ve sellem. E për qëta që pejgamberi e ka dashtën, edhe shokët e pejgamberit e ka ndashtë Usama, që të sinipin e pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam. Kër i ka bon që ki 18 vjetë, 18 vjetë, qatë që ka akon trim, edhe qatë që ka akon mendjehod, edhe qatë që ka akon strateg, pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam e ka bon komandant të ushtërijës muslimane. E kemi qarë. Dhe thotë moshën 18 vjeqare, i ka dhonë vazife, su kur mi dhonë vazife sot një generalet. Pse? Për atë asyje se general kush ashtë? Dhe thotë general ashtë qaj, që ka përgjec i një ushtërijës, që ka qini general. Po desetar kush ashtë, qaj që ka përgjec për 10 veta. Po kapetan kush ashtë, qaj që ka përgjec për 100 veta. A ki përgjec për sa?
për komplet ushtrinë e Resulullahit sallallahu alaihi wasallam. Do thot histori është generali më i ri në histori. Do thot nuk ka general në 18 vjet. Ki është i vetëm që ka një histori dhe s'vjen më 3 mas tina. E ki po tregon në një hadith, thot në qoj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në një luftë, e cila luftë do thot është zhvillu nga detit Kuq. Sot ku anë që këtë detit Kuq, do thot pi Medinës është lartë një 150 km. E thot kur shkum, thot me luftu në atë vejnë në atje, dullën thot disa mushrikin prej fisit Gjuhejne. Edhe kur dullën ato mushrik pi ati fisit Gjuhejne, thot na u përballëm me to, edhe luftu me to. Edhe kur u përballëm edhe luftu, njoni pi atinëve mushrikve, pi neve muslimanve, ja prejti dorën. Edhe kur ja prejti dorën, thot mu merë dhe qëmra, që ka këtë shokin të me la pa dorë, edhe ikja, tu ik, unë jam këmë shlu për masë. E kur e shlova për masë, a i shkoj më shef mas një drunit, unë e zuna taj drunit. Edhe kur e zuna taj drunit, thash për qëtahi, edhe ngrita shpatën. Kur ngrita shpatën, a i tha, la ilahe illallah. Ha? Tha, la ilahe illallah. Ama kisja veti mu hiq, këtë la ilahe illallah. I ra shpatë, gjbram, edhe e prejtë. Sukur na. A i këshmi bërë në atë njëjtën. Me konë se jenë luftë për dikane dhe ta vret një shokin tanë. E përton, edhe kur ta vret shokin tanë, a i ikë, kur ti ikë a gjë, ti e ngrej shpatën, a përton, a i la ilahe illallah, e s'ka la ilahe illallah. O bitis më ke punë. Vrang edhe e prejtë. Ama qka? Mas ju sos lufta, shkun sahabet të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Edhe ki shkoj të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. E i than pejgamberit, o pejgamberi Allahit, thot hinëm luft, e na banën qështu, i bom qështu, bile bile njoni, shka e prejti filan, sahabin, a kuhtan e t'ju shlu usomja për mas, e kërë ju shlu usomja për mas, e zuni, e kërë ngrejti shpatën a i pitu të sta, la ilaha illallah, ama kërja heki qafën. Ndërsa pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i kishte mësu shokët e vetë dhe kishte thonë, kush thot la ilaha illa Allah, kush thot la ilaha illa Allah, asama minni dima'ahum wa amwalahum wa hisabuhum ala Allah. Thot kush e thot që t'la që nuk ka zot përveç se Allahi prej neve muslimanve, e ka të mbrojt gjakit, e ka të mbrojt nerit, e ka të mbrojt madhin, ndërsa logari ka me dhonë për para Allahot. A është munafik, a shka është, a falet, a nuk falet, a pin rakia, nuk pin, a shkon u përmi u dhe nuk shkon, a ban kamat, a zban, a është drogazia, nuk është, nere s'ka interesant e po. A e ka thonë shahadetin po, që ki i ka të mbrojt pineve muslimanve. Edhe mur për nga meri sallallahu alaihi wasallam ka që ata shka e kishë si vend nipi, shka e dëshki shumë, shumë shka e dëshki. Shka i tha, tha pse i mshove me shpatë, i tha po i mshove me shpatë, se i tha pitutës. Po mirë, ti po thotha e tha pitutës, qka kimi bati që ti në Allahit, kur dash për para Allahot. Ha? Kur dash për para Allahot, edhe i ti thot Allahit, o Zot, une thash, la ilahe illallah, ki më ranë shpa. Par para Allah, qka kemi thonë, që ti në Allah, qka e ka thonë ki? Qfar arsjetimi ki? Edhe për thotë Usamja, vëllohi, në qatë moment, kur mi pa thonë, për nga meri sallallahu aleyhi ve sellem, jo një herë, po tre herë që të lafë, qka kemi thonë ti Allahit, kur delë që ki njëri për para Allahit, e kur ti thot Zotit o Zotin e thash shahadetin kim brejti me shpat, thot pa ta qefshin qatë dakik mu pasbo musliman. Qka dhe me thonë kjo qatë dakik mu pasbo musliman? Se islami nga bime qka i ki përbara ti fshin. Qatë dakik, qka ti bosh musliman, je konë qka e konë, mo ketë ashtë zero. Pia ti hitë mo njësë tefterion. A ki gjithë të trimni, gjithë të lufta, gjithë të pun të mira, i lejmë një islam, e përton se se ka përjetu ki kufrin edhe shirkin, po duke pas parasysi, shfar gabimit madhë pas ka bon, ka pas shef, që në qatë dakik mu pas bon islam, edhe pe pas pas pali shfar historijet kjeqe. Na për disa qitape qera, shkru se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam,
ka dhon dije. Dije çka është më paguë gjaki. Që ti na njëri çka e ka vrarë Usamja do thot pa hak. Do thot se e ka vrarë pa hak. A mërvesh. Do thot pejgamberi për ka pas ka dhon dije. Për ka për mushrikin i cili ka luftu kundra muslimanëve. Po në çfarë dakikë ka thon shahadetin? Për çata do thot pas ka dhon dije pejgamberi sallallahu alaihi wasallam edhe e ka kurtalis ka e ka kurtalis Usamën se a dosh do thot me shëriat do thot më hekën kryet këtina. Ama kjo ndodhi, edhe pse ato ndodhi, që shme thonë, qka e luftës, qka e bindjës, nuk pëdhiti, a pëthotaj me bindje për një mas, pëthot, situatë shumë prekë se kjo, pja të herit mo ka mush men. A mush me men e ka thonë, unë e mo, në kësi punë, me hije, me bante lasë, e zbante kjo punë kur. Por, pas vdekës për nga mire sallallahu alaihi wasallam, mas vdekis për Amiri sallallahu alaihi wasallam. Qatë moment e tu vdek, për Amiri ka pregadit një ushtrit modhe, edhe këta apet e ka vënu komandant. Dhe thot apet këtë Usamën e ka vënu komandant, se e ka di se qëfar vlera, qëfar merita ka. A më disa për shokët për Amiri sallallahu alaihi wasallam, qëka kanë thonë? Kanë thonë, qysh për Amiri me vënu këtë cullën, me fjallë qera, për të nga për e shokët me një gjallë 18 vjetë, Halas dhe me shihun në tonë, mërëvesh. Edhe ata, dhe të shkanë kom pak matë mëllë, më shumë, thonë, që ishme në për nga mirë në listam, këtë komandant të bëhtona në mesin tonë, ka njërët që ka kanë morë në bedë, pjesë luftën e bedrit, e ka njërët që ka kanë morë pjesë luftën e uhudit, e ka qështu, qështu, filan, fisteki, këta e ka në mundë. Atërë për nga mirë, sallallahu aleyhi sallam, edhe pse ka në më në prag të vdekjes i kanë ngu këto muhabet e ka dalë ka thonë Rejmullah kuku për juve me lafe tjera këta in kjane le khalikan li imaratin thot këtina i takon më konën komandan anë pëse është i ri o in kjane li men e habben nasi i lej edhe pse ki është për njerëzve që ka mas shumë të jedu dhe thot për nga mirë sallallahu alaihi wasallam e ka dalë si nipin e vetë. Ama edhe pse unë e du, nuk ka puna pse e du unë e këvnu. Po e këvnu për shka pse ka merita, pse meriton dhe thot më konë. E masenin qatër momente, duke u pregadit dhe thot që kjo ushtri, ka vdek për Amiri sallallahu alaihi wasallam. Mas vdekës për Amiri sallallahu alaihi wasallam, musliman të kanë zgjedhën Ebu Bekrin. E kure zgjedhën Ebu Bekrin, disa kanë dashtë për shku mi andru mendimin Ebu Bekrit, me thonë, heke, këtë Usamën e vënej një qeter. Da një shka ma i më shumë, shka këna mingu ata pak ma mirë, ka thonë vallahi, që ata shka e ka zgjedhë për nga mirë, unë nuk e ndraj, e ka quë, dhe thotë Ebu Bekri ka quë Usamën edhe ka dalë fitimtarë, pëse se për nga mirë sallallahu alaihi wasallam nuk ka vënu njërë pa merita, si kur nasët që ka vënojna njerëzi për hatër, jo për hatër, po pëse meriton dil, pëse meriton bahë, pëse meriton udheq, ama për hatër, me hatër dhe thotë nuk shkohet kërkun. Për hatër mund është me adhën dikuna një qaj, për hatër mund është me thirë dikan niftar, për hatër mund është me akry dhe dikuna dhe një pun, ama jo me adhënën, me morën qafë musliman. Se për Amiri sallallahu alaihi wasallam, për e ka zgjedhë dhe nikan e ka zgjedhë, ta manë pëse meritanë. Ama qka? Mas vdekis e Ebu Bekrit, vjen për shtetë kush, Omeri radiallahu anhu. Mas vdekis e Omerit vjen për shtetë kush, Othmani. Mas vdekis Othmanit vjen, Alija radiallahu anhu. 40 vjetë mas dekës për nga meri sallallahu aleyhi wasallam e ka thonë për nga meri kush jeton mas meje ka me po fitnet mdoja shumë e thotë kush jeton mas meje ka me po fitnet mdoja shumë e Allahu dhul gjelal këti në Usamës ja ka bon nasib që me etue mas për nga meri sallallahu aleyhi wasallam edhe atë mësimin që ka e ka morë për nga meri sallallahu aleyhi wasallam ka ditën me qitë në praktikë. Jo veç mësim, po ka ditë me qitën praktik. Qka është e shka ka ditë me qitën praktik? Në kohën e Alis, radiallahu anhu, sahabet, njerëzit matë zgjetën si përfaqën e tokës. Nuk ka burra matë mirë se sahabet. Për cilët, Allahu du gjelal në Kur'an ka thonë, radiallahu anhum, wa radu an. Allahu është i knasht me ta, edhe këta janë të knasht me Allahu. Edhe pse janë kohën njerëzit matë mirë, po shetani ka dhejnë një herë, qka vjene li u banë fitne muslimanëve. Su kur qka në ka bërë neve fitne, këtu në shko për gjëllarë, këta. Kur të nalësh edhe të fëllësh, me ka jeti ve, vallaj, unë jam me grupën e Sameti, po ti, unë me grupën e Mola Ferini, po ti, unë me grupën e Mola Sulis, po ti, unë me grupën e Mola Filonit. E mërëvesh.
Kjo është realiteti juaj. E kjo çka sot e ka bën të thotë fendia juaj çka është, është më u kallzuar po thon se ka halaxh Allah çka me vetë nuk kanë fitnë, çka nuk i kanë hier drejtnit halabash tamam. Çka kanë bashkëpunim apo thon. Ama ka çka që më thon nuk doin mu fodnesi që she përdorna na këtë lafën, do të thotë nuk mujnë me e pa njëni tjetëri, me zveti. Kjo nuk kanë qudë, hiq, nuk kanë qudi. Se jene aso 1450 vjetë mas vdekës pejgamberit al-Islam. Këtë shok të pejgamberit al-Islam, 40 vjetë mas vdekës pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ani i kanë ngritë shpatat me luftu njëni me tjetëri. Ha? I kanë ngritë shpatat. E për neve shka metër? Shalla Zotin e falë gabimit e në lëzën e në drejtan. E kur ka ardhë konflikti, mes Alijës edhe mes Muavijës. Alija Gjenetli, Muavija Gjenetli. Alija, dhëndri pejgamberit al-Islam, Muavija, qaj shka i ka shkrit Kur'an. Qëtë Kur'an që ka natë, sot e ledzojna, Muavija i ka shkrit me dërën e vetë, o vdezën. E në dikush vjen e asha nana, pi gjehrit, në ullu bila. Se nuk e njefë se kush ashtë a i njera, kujton. A i pse ka pasën konfliktja, ka pasë mos marveshi me Alijën, radiallahu anhu, ku ki drejt ti, me thonë për dikant që ashtë gjehen e mli ose me folë kesë për ta. Allahi në arruj. E përtan, Allahi në arruj. Të thotë burat zgerë, të ditë. Edhe ka ardhën, Alija, radiallahu anhu, i ka thonë kujna, Usame ibn Zejdi, që tina. Ka thonë ti, qëka e të pri, pëse ti s'po vjenë në grupën teme? Ti je pi familjes tonë, ha? Pi familjes pejgamberit a.s. Se baba jot, a konë shërtori pejgamberit. E masën e pejgamberit pa të bon, birë shpirë. Po ti, si një pi pejgamberit a.s. Qëta e në pyti jam une. E ti, venë se më konë me muë, ti puhesht, pëshu. Thotë, o, Ali, vallohi, me bon, me të pa ty e që Loani, Loani i madhë i shkretinës, të ka morë të ka shtin në gojë. Ha? Kër shtinë Leonin në gojë, shka bon? Smetë për piti, e kur gjonë hitë shka për tënë. Ama shka, ka thonë, vallohi, me bo me po që Leonit ka shtinë në gojë. Kisha me morë shpatën edhe me ngarejt atë Leon të këtërë tisa mështë kërtalisi ti. Ha? Leoni ma i keqë se ajtë në komë, më rejt i hajvanat dhe këtërë. Thotë, s'kisha me të Leon keqë. Ama ta di se une pa ta morë pjesë në filan luftën, në pa qupë nga mirë al-Islam. E kur e ngrita shpatën, a e rifi tha, la ilahe illallah. E kur a tha, la ilahe illallah, unë i ra shpatë. E kur era të pejgamberi al-Islam, tha, qka ki me bo ti? Me qëtë, la ilahe illallah, shka e ka thonë, filanin ditën kur dalë që për para Allahu më gjelani. Për atër së fije kam respekt dhe te shumë, edhe du shumë, ama une nuk mi me morë shpatën teme, me ardhë mastije, edhe me shku mi mshu shpatë dhe nikuna a gje, shka edha e thëtë, la ilahe illallah. A për kuptoni këtë fikë të madhë, këti sahabijës madhë, i cili ka morë shkollë për kujna për Resulullahi sallallahu aleyhi ve sellem, i cili ka omë bukë në shpijin e pejgamberit sallallahu aleyhi ve sellem, i cili shumë ju ashtutën fjales la ilaha illallah, shumë ju ka tutën vakafit, shumë ju ka tutën kujna nderit muslimanve. E sot na o vlezën kemi ardhën në një situatë, në një derecë, qka e mere lexon një ajetë një hadis, edhe e shef një hoqë që i ka do mangësi, se nuk ka njërë pa mangësi, ketë kemi mangësi. Dhe thëtë, pa mangësi është vesë Resulullah sallallahu alaihi wasallam. Nërsa ketë në qëtë, ketë kemi mangësi. Edhe shko një gjonë mangësit, e thëtë qeki qafiri, qeki zullumqarën, qeki kamatashë, qeki zinagjia, qeki filonë, ama e rifi ma në Ramazan, a e rifi vjen gjami, a e rifi nuk e nalë shahadetin hiq, ati edhe pse e thës shahadetin, janë gjithë 100.000 biftona, edhe munohë që akutën me qitë pi rahmetit Allah dhu gjelal, i cili rahmet ashtë shumë imam, i cili rahmet o vlezën, 99 i ka rujtë për veti, veç një e ka qitën në dunjohë, e me qatë një rahmet, që ka Allahu dhu gjelar, e ka qitë në dunjo, bomi rahmet në ketë në mesin tonë. A ka nonë e cila gjallin e vetë kishtë me qitë në zjarë, edhe pëse shkojnë i thëjë njerëzit qire, gjallin jëtë a ka matash. Gjallin jëtë ashtë ubicë, i vretë njerëzit. Gjallin jëtë
ashtë qështu e qështu. Mere që të nëzjarë, ma e qërë të djavë, ma e së në qësë. Qëka dhe një bani ama, unë e së në qësë. Pse se ka rahmet. E qëka për më ndoni rahmeti Allahu Gjellë Gjellë. I cili edhe 99 herë, ashtë ma i malë se rahmeti nonave tona ndaj neve. Pra të syje pra, pasi që jemi në këto ditë të rahmetit, të cilat i ka përmenë për Amiri sallallahu alaihi wasallam, cili ka thonë se Ramazani ndahet në tre pjesë. Pjesa e parë, rahmet. Pjesa e dytë, magfiret. Pjesa e tretë, itkum minan nar. Elus Allahu dhul gjilal që me rahmetin e tina, me na i falë gabimet. Me na bon për atyre me të cilë taj është razi. Me na bon për atyre që ka nderojna njëni tjetrin, edhe i kina parasysh shahadetin e njëni tjetrin. Me në bonë për atinëve që ka dina mi mojtë këto vakafe që ka në i kanë lonë musliman. Me në bonë për atinëve që ka dina mi bonë shukar Allahu dhul gjelal. Se qaj i cili e falëndëron Allahu, Allahu jashton të mirat e tina. E falëndërojnë Allahu dhul gjelal me emnat e tina, të bukur me cilësit e tina të larta, që Allahu dhul gjelal më kënë razi me neve. E kulu kauli hadha, vëstakurullahi li velekum, wa akhiru davana, en ilhamdulillahi rabbil alamin.